Normal, si ke s'kisha parë ndonjëherë. E. Ky i vjetër. Ky ka një motor që ka 84 si. Si gjithë tanqet. Ky dhe ky ka një model. Gati për luftë. Do të ketë pas dhe optikën këtu, po nuk Shkon shkon në radiot. Radio Marsët. Shive. Futesh e këtu ajo dhe Sa mirë funksionon akoma mas kaq vitesh. Fllap. Ajo çfarë bën atje? Ah, ky bën të plasjen. Po. Çfarë Ka një thua? mekanizëm me gjilpër këtu mbrapa. Kjo shkon nga presioni shkon dhe mbrapa. Po. Ky ka ci- ka një cilindër që ka amortizuar. Pra manualisht futeshin në predhat. Po, futet manualisht të kjo gryka. Do ta kjo iki kjo këtu ulet Po ç'ne ato pjesët elektrike atje, po çfarë ka patur çelësa atje, switchet? Nuk e di. Nuk ka Desa është ma manuale, Mos e di. bro. Kjo triqet këtu dhe kjo goja ulet poshtë. po. Me që futet goja poshtë dhe futet ajo gjoja brenda. Ngrihet sipër bra. Kontrollohet me optikën këtu, pas Genti, do një komandar për dy komanda. Se sot bërë gjë e bukur për të bërë restaurimin aty. Shiko më bor sa bukur radiot atje. Shiko sa bukur. Perfekt. edhe Akoma funksionojnë me një restaurim të vogël. Po po i vogël milion euro. Ja, më po se restauron. Restaurohen ato apo. Po gjëra mos e vetëm hiqen ndryshur në bërë lyrje të mira. Po ku gjen ndrysh gjë këto, shko çallë metali kanë më bor.